Ne flasim Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve, zhvillon një seancë publike sot. Pika më e rëndësishme dhe me më shumë interes për publikun është ajo që ka të bëjë me regjistrimin si subjekt zgjedhor të koalicionit Bashk Fitojmë. Do ta ndjekim për disa çaste mbledhjen e komisionerit. Asnjë të drejtë për ta profesuar atë. Kërkoj nga ana e komisionerit që të marrë masa imediate, duke rrëzuar kërkesën dhe duke marrë gjithë hapat e tjerë ligjorë për të zgjidhur çështjen në themel. Në francez. Faleminderit. I nderuar zoti komisioner, unë mendoj që kolegu Sefa, edhe po të ishim në zgjedhje të themi të një shteti fqin që mund të jetë Malizia ose Maqedonia e Veriut, do shkonte në seancë publike dhe do jepte kundërshtitë veta për rrëzimin e kërkesave dhe në Maltëzi. Për këtë nuk e vëmë dyshim. Se kjo është çështje e karakterit dhe qëndrimeve të mbajtura tashmë të njohura botërisht. Tani, e ftoj kolegun Sefa të lexoj frymën e ligjit, ligjvënësit, pikërisht në 965 pika e parë ti, ku thot, dy ose më shumë parti politike të regjistruara si subjekte zgjedhore në KQZ si pas në 64 të këti ligji. Tani, flet në emër të një partije, të pak të nduke marrë ta gradët t'il, të një partije që ende nuk është regjistruar në përputhje me pikën e parë të nenit 65. Të një si mundet ne të dëgjojmë ka gjatë një kolegë që ende partin e prezumuar nga i, se është përfaqësues i saj, nuk ka ndjekur apat që ligjvënësi i ka vënë për të regjistruar. Aq më keq për të kundërshtuar disa parti politike të cilat janë regjistruar si partinë Sneni 64 dhe sot në seancë publike në formën e një bashkëpunimi të një koalicioni do regjistrohen si pas gjithmonë pikës së parë të Sneni 65. Kështu që, i nderuar zoti komisioner, me shumë respekt për ju personalisht dhe për institucionin që ju përfaqësoni, të vazhdojmë më tej me ato që janë vendimarja juaj lidhur me kërkesën e bërë nga ana jonë në datën 15/3/2023. Dhe një serim tjetër, lidhur me një vendimarje që kolegu Sefa tha që nuk kam qenë i kujdesshëm dhe pas kam pas punët e mija dhe nuk kam qenë i vëmendshëm për vendimarjen e një organi kolegjal, si që është Komisioni i Ankimeve dhe Sankcioneve, referuar po nga i vendimi numër 27, datë 16/3/2023 të këtij komisioni, pika 6 e tij nderuar zot komisioner thot kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim në Kolegjin Zgjedhor të Gjykatës Apelit Administrativ brenda 5 ditëve nga shpallja e tij. A mendoni ju zot komisioner se jemi akoma në kohë që Partia Demokratike e Shqipërisë të bëjë një ankim kundër këtij vendimi? Unë mendoj që po. Dita hënë është dita e fundit. Kështu që të lihen afatet e parashikuara nga ligjvënësi dhe mos të bëjmë lojra fjalësh këtu nëpërmjet një përfaqësuesi të një partie të paregjistruar, i cili ditën e shtunë po na e merr me disa momente shumë të vlefshme nga ana jonë, duke na thënë disa gjëra që nuk qëndrojnë as në ligj, po as në logjikën më të thjeshtë një juristi. Faleminderit. Vetëm një plotësim, me qënë se dhe endës kam folur. Faleminderit. Jam plotësisht dakord me kolegun Kazia. Së pari, përfaqësuesi zoti Sefa, në gjykimin tim i mungon legitimiteti sot për të ndërhyrë në këtë pikë të rendit ditës. Arsyeja, e tha dhe kolegu, është që Partia Demokratike ende nuk është regjistruar si subjekt zgjedhor. Sot që flasim, në këtë çast që flasim. Në lidhje me parashtrime dhe pretendime si pas të cilave marveshja pas ka shkele ligjore apo dhe shkele të tjera të natyrave tjera, ne i kundërshtojmë të gjëra me forcë dhe theksojmë se në datë 15 mars kur është depozituar marveshja ka qënë totalisht në regull në respekt të ligjit dhe kodit zgjedhor, ashtu si kundër tha dhe kolegu Gazia, kanë qënë të pakti si shkërkon kodit dy partit të registruar në atë moment. Partia Demokratike është ende në proces regjistrimi, në datë 16, si kundër të gjithë e dim, 16 mars, kasi me një vendim skandaloz, vendosi dhe morje të vendimare që mori, por pak rëndësi ka kjo, ne jemi brënda afateve të ankimimit, sot është data 18, kanë kaluar vetëm 2 ditë, vendimi i kasit
nuk është akoma i formës prerë dhe i zbatushëm, përsa këto ligji lejon që të bëhet ankim në kolegjin zgjedhor brenda 5 ditëve, ne jemi duke punuar për të me hartimin e ankimin në kolegjin zgjedhor, ndaj në këto kushte, kur ende nuk ka një vendim të formës prerë dhe zbatushëm, dhe për më tepër komisioneri nuk është prerë akoma në lidhur me regjistrimin apo jo të Partisë Demokratike, jemi në kushtet kur nuk ka vend fare për këto diskutime. Faleminderit. Zoti komisioner, dhe një caktësim të fundit, më falni zoti koleg. E sjell në vëmendje kolegut Sefa që në kuadër të asaj që sapo përfundova të thoja, të shofi, domethënë dhe pjesën e përkufizimeve që ligjvënësi në mënyrë shumë të qartë ja ka dhënë kodit zgjedhor. I referohemi nderuar zoti komisioner nenit 2 të ligjit Kodi zgjedhor, pikës 20, ku thotë subjekte zgjedhore janë partitë politike, koalicionet dhe kandidatët e propozuar nga zgjedhësit, si dhe kandidatët për kryetarë të organeve të qeverisjes vendore, të regjistruar në përputhje me këtë kod. Tani po bëj një pyetje retorike. Mendoni ju, zoti komisioner, se në këtë moment që ne po flasim, do më thënë në datën 18 sot ora 13:39 mars rezulton e regjistruar partia e prezumuar me sigël, me vul, me emër kryetar partie, me depozitim të deklaratës solemne i kolegut Sefa. Po faleminderit zoti Sefa, fjala për ju. Së pari zoti komisioner, edhe në respekt kolegut, se nuk kisha dëshirë të mjesha personalisht, po do të bëj një kërkesë që mos t'i lini më ditën e shtunë ose diel se na shqetësojnë dhe kolegët, ta lini ditë javë, se mos t'i ham kohë gjatë këtyre ditëve. E dyta ka të bëj me një ku lexohet një vendim fillohet nga pika parë deri te pika e 6, nuk kalohet nga e 6-ta pasaj te e para, dhe pika 5 e të vendimit 27 thonë ky vendim hyn në fuqi me një herë. Dhe publikohet në faqen elektronike zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Unë besoj që shqipen e lexoj dhe e kuptoj ashtu siç e lexoj. E dyta, nuk duhet merrem në asnjë rrethan me interesin e lishëm që ka subjekti zgjedhor Partia e Lirisë për të marrë me PD-n, me Partinë Demokratike, edhe interesat elektorale që ka në lidhje me për të marrë me PD-n, por unë i referohem shprehimisht ligjit. Si që jeni në dini ju, besoj që do tjetë dhe kolegu, që unë jam përfajsues i përhershëm i Partisë Demokratike të Shqipërisë pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. I përhershëm. Po jo konfirmoj përsëri. Partia Demokratike e Shqipërisë nuk ka bërë asnjë marrëveshje për lidhjen e koalicionit zgjedhor dhe nuk ka depozituar asnjë marrëveshje të tillë. Subjektet që kanë folur dhe kanë nënshkruar në emër të Partisë Demokratike nuk janë subjekte që përfaqësojnë Partinë Demokratike. Ndaj ju kërkoj që t'i referoheni shprehimisht në emër 65 të kodit zgjedhor duke rrëzuar këtë kërkesë. Faleminderit. Një gjë të fundit dhe mbarova, nuk ju vonoj shumë. Zoti Sefa, një gjë. Jo, nuk besoj zoti Sefa të shtunë dhe ka të shenjtë, kështu që nuk besoj se ka asgjë. Do ta kërkoj fjalën për sot. Ju lutem. Nuk është shifet dhe në mënyra casual që ka ardhur sot në seancë, kështu që të shtunë ka të shenjtë, e njoh mirë zotin Sefa. Zoti komisioner. Të lutja Altin, zoti komisioner, ja që keni dhe raportin e po mirë, ne jemi të tjilë që mund t'ja lejoni njërë tjetërit pikërisht, pikërisht, ju lutem, ju sjellë vëmendje që atë që sa përtha zoti Sefa nuk qëndron përsa i përket pjesës vendimarjes të marrë nga Komisioni i Ankimeve dhe Sankcioneve. Ju e dini që nuk mundet ky komision një kuazi gjykat ndërko që ligji lejon një ankim dhe forma e prerë një vendimi meret në kolegjë zgjedhor. Tashmë është ABC-ja e kodit zgjedhor, kush një mirë ligjin zgjedhor, një mirë dhe themi mënyrat se si ankimohesh, afatet e ti, dhe kush, të themi, për të thjeshtëzuar për dëgjuesit, kush vëvullën përfundimtare të një vendimi të pa ankimushëm, si që është vendimi i kolegjit zgjedhor. Kolegji zgjedhor ka pasur, të themi, analogji në vendimarin e ti, i referojnë vendimit numër 1, datë 2 pesti, më falin datë 9.5.2019,
në proces zgjedhor të mëparshëm, ka pasur një alergji lidhur me vendimarrjen dhe me përfaqësimin në seanca publike pranë kësaj trupe gjyqësore, e cila merr vendimet formës prerë dhe lidhur dhe me legitimitetin e palëve që marrin pjesën proces, kështu që vendimi i lexuar nga ana ime i referuar nga kolegu Sefa që mban numrin 27 datë 16/3/2023 i Kasit është i lexuar në mënyrë dhe në formë në përmbajtje në gjithçka, pavarësisht referimit të pikës për Kasit që unë referova, pavarësisht lajfitjes që ka pasur, domethënë ky komision, të paktën në këndvështrimin tim, të paktën katër anëtarë të këtij komisioni, i bën der anëtarit 5 që ka dalë mendim pakicë. Kështu që jemi shumë të qartë dhe ta vazhdojmë më tej këtë vendimarrje nga ana juaj në mënyrë që mos të vonojmë për gjërat kësaj natyre. Faleminderit. Para se të jap fjalën zotit Sefa, kërkoj do të kërkoja gjithë mirë kuptimin tuaj që ta përfundojmë gjithë argumentin tuaj këtu dhe të vazhdojmë pasaj si pas procedurës. Zoti Seva, fjale është për ju. Dy fjale të shkurtra, zoti komisioner. Së pare do i kërkoj ndjesë kolegu që nuk ka martë me smokin ose me tuksedo, si që do dhe rasti, po e dyta është që kodi procedurës civile edhe parimet bazë të së drejtës ka dy lloj vendimesh, i formës së prerë dhe i ekzekutueshëm. Po mësove vetëm njërin, do të hapësh syt se ka dhe një vendim tjetër që është i ekzekutueshëm. Po pra, kjo është, dua t'ju çoj prapë te origjina juaj gjyqtarit, zoti komisioner, kështu që i ekzekutueshëm është vendimi ku referohet që është i ekzekutueshëm. Që thot, ky vendim hynë në fëqi me një herë dhe është i ekzekutushëm. Pastaj, dispozitat e tjera, pastaj, janë lidhe me kur mirë formë pre. Ju kërkojnë ndjesë në emër të gjithëve që nuk mbajtë në shënime për leksionet që dhatë. Okej, falenderit. Për para se të vazhdojmë në lidhje me këtë çështje, vazhdojmë atëj. Unë kam një pyetje për zotin Kazie si përfaqësues, si kërkues për regjistrimin e këtij koalicioni. Shikoni arsye dhe nevojë për të bërë plotësime të këtij dokumentacioni? I nderuar zoti komisioner, siç relatova më parë, dokumentacioni i kërkuar nga ana e ligjit nënin 65 dhe dokumentacioni i depozituar nga ana jon dhe nga ana ime si përfaqësuesi koalicionit bashkëfitojmë është i plot, është sipas kërkesave të ligjit në përputhje me pikën e parë, të dytë dhe të tretë të nënin 65, kështu që nuk ka nevojë as për tu ripar, as për tu rishikuar dhe as për tu plotësuar. Kështu që ju ftojmë të merrni vendimarrjen tuaj duke zbatuar ato që janë që është dhe vetë forma dhe fryma e ligjvendësit. Faleminderit. Po, faleminderit. Edhe unë në cilësinë e përfaqësuesit të koalicionit bashkohem me kolegun Kazia, nuk kemi asnjë dokumentacion tjetër për të plotësuar, gjykojmë se çdo gjë është në përputhje me ligjin dhe kërkojmë miratimin e kërkesës nga komisioneri shtetëror i zgjedhjeve. Faleminderit. Po, zoti komisioner, ne kërkojmë rrëzimin e kërkesës si një kërkesë që nuk zbaton dispozitat e nënit 65 të kodit zgjedhor, me një marrëveshje e cila është bërë në mashtrim të ligjit dhe të zgjedhjeve dhe nuk përfaqëson vullnetin e Partisë Demokratike për të qenë pjesë të apo për të referuar në të. E dyta, ne mendojmë që komisioneri do marrë vendim për rrëzimin e kësaj, duke pas konsiderat edhe vendimarrjet më parshme, i cili komisioneri shprehimisht është referuar që i referohet gërmës së ligjit, dhe gërma është fare e qartë. Faleminderit. Po, e sigurt është që vendimarrja do të jetë tërësisht në respektim të dispozitave të kodit zgjedhor. Mendoj që ne jemi në fakt përpara të njëjtës situatë dhe nuk kemi pse të mos e themi, sikurse ishte ajo
e prag zgjedhjeve të 6 marsit të vitit 2022, ku pak a shumë ishte e njëta kërkes, pak a shumë nga të njëtet subjekte, kërkuese për të regjistruar një subjekt zgjedhor, por gjithsesi kjo jo për të konfirmuar kontinuitetin dhe respektimin e precedentet vendosur nga ky institucion në lidhje me kërkesat të tilla të ngjashme, por më shumë akoma bazuar në atë çfarë në vimën po them, do të them, ajo çfarë thot profesusi Partisë Demokratike në lidhje me faktin që Partia Demokratike nuk është pjesë e asnjë koalicioni, pa konsideruar faktin, të lutem mos më ndërprini. Jo, ju lutem, ju po etiketoni, duke thënë përfaqësuesi i Partisë Demokratike, ndërkohë që ju që jeni përgjegjës për regjistrimin e subjekteve zgjedhore, ende se keni regjistruar. Kështu që ju lutem, mund t'i referoni me mbiemër, zotit Cefa, po jo si përfaqësues i Partisë Demokratike, për shkak se ju ende se keni regjistruar. Faleminderit. Faleminderit, zoti Kazie, për sjelljen e vëmendje të këtij momenti, por sikur se kam deklaruar dhe herë të tjera publikisht, zotin Drit Cefa përfaqëson Partinë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Gjë që natyrisht nuk do të thotë që ka të gjitha tagrat për çdo marrëdhënie apo çdo veprim juridik që Partia Demokratike kryen. Por nëse nuk gaboj, prej gati një viti është përfaqësuesi i Partisë Demokratike dhe sa kohë që nuk ka një dokumentacion të kundërt në lidhje që të provojë të kundërt, ai vazhdon të jetë përfaqësuesi i Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Dhe në këtë cilësi, pra në këtë cilësi si përfaqësuesi i Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, gjë që sigurisht e thash nuk nënkupton për të evituar çdo lloj keq interpretimi, çdo atribut të mundshëm që Partia Demokratike mund të japi një të treti për veprime të ndryshme juridike, po këtë atribut e ka. Dhe duke marrë të mirë qenë që ajo çfarë ai deklaron përfaqëson interesin e asaj partie, do të thotë që mungon vullneti i Partisë Demokratike për të qenë pjesëtare e këtij koalicioni. Është eksaktësisht në fakt i njëjti arsyetim që unë në cilësinë e komisionerit kam bërë edhe kur kam shqyrtuar kërkesën e një koalicioni me pak a shumë të njëjtat parti politike në shkurt 2022-shit, kur është paraqitur kërkesa për të regjistruar si koalicion. Ju bëra pyetjen nëse shikoni arsye dhe nevojë për të ndryshuar dokumentacionin që keni paraqitur bashkëlidhur kërkesës për të regjistruar si koalicion, më konfirmuat që ju e konsideroni të plot atë dokumentacion, dhe për këtë arsye nuk shoh shkak për të vendosur si për të marrë një vendim të pjesëshëm ose të proceduralist, do më thënë, të ndërmjetëm për të bërë plotësim e dokumentacionin. Kështu që në konkluzion dhe në analizë të gjitha çfarë përmenda, do të regjistrojmë koalicionin Bashk Fitojmë, por me parti pjesëmarrëse vetëm tre parti politike: Partia Lirisë, Partia Demokristiane e Shqipërisë dhe Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, me shkronjën historike të këtij koalicioni BF. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe publikohet në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim brenda 3 ditëve në Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve. Faleminderit. Mirë, vazhdojmë me pikën tjetër të rendit ditës. Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve në datën 16/3/2023 ka marrë shqyrtim kërkesat ankimuar nr. 32 dhe 33
me kërkues Partia Demokratike e Shqipërisë përfaqësuar nga zoti Cefa dhe Partia Demokratike e Shqipërisë përfaqësuar nga zoti Ledi Onura dhe Franc Nuri. Në përfundim të shqyrtimit administrativ, kasi vendosi rëzimin e kërkesa në kemuarin nëmër 33 ankuet të ankuesit Partia Demokratike përfaqësuar në seans nga zoti Ledi Onura dhe Franc Nuri, pranimin e pjesëm të kërkesa në kemuarin nëmër 32 të ankuesit Partia Demokratike të përfaqësuar në seans nga zoti Indri Cefa, ankuesja Partia Demokratike profesorin seans nga zoti Indri Cefa të depozitoj në KGZ dokumentacionin shtes, si më poshtë deklaratën si pas shkronjës bët pikës 2.964 kodit zjedhor, me të dhënat për në kretarin zoti Enkeleda Libej, në cilësin e kretarit komanduar të partis. Deklaratën e angazhimit solemn të nënshkruar nga në kretarin zoti Enkeleda Libej, në cilësin e kretarit të komanduar të partis. Ndryshimin e vendimit të Komisionit të Shtetërorë Zgjedhjeve dhe detyrimin e komisionerit të regjistrojë subjektin zgjedhor Partia Demokratike me kryetarin zotin Enkeleda Libej në cilësinë e kryetarit të komanduar të partisë. Bashkëlidhur keni edhe vendimin e kasit, është vlerësimin tuaj për zbatimin e këtij vendimi. Faleminderit. Po, faleminderit zoti sekretar. Diskutime në lidhje me këtë pikë të rendit ditës, po zoti Sefa. Ka folur qartësisht kasi, kështu që s'kam çfarë diskutojmë. Faleminderit. Po, zoti Kazie, si profesor i Partisë Liris dhe koalicionit bashkëtan. Edhe koalicionit. Faleminderit. Tashmë isha po regjistruar nga nevoj. Faleminderit që ju mbani në qendrim duke vendosur me objektivitet gjithmonë atë që ka qenë qendrimet e mbarshme nga nevoj, duke aplikuar në mënyrë të saktë atë që është pjesa e 965. Pavarësisht pjesës pranimit pjesërisht të asaj kërkese, themi paktën për atë pjesë ju e konsideroni të tillë. Është në vlerësimin tuaj. Për sa i përket pikës së tretë të rendit ditës për zbatimin e vendimit numër 27/16/2023 të Komisionit të Antimimimeve dhe Sankcioneve, ne kishim rezervat tona që ky vendim, domethënë, t'i japi komisionerit veprime detyruese që ligji vet nuk e ka dhënë këtij komisioni administrativ të përbërë nga 5 zyrtarë të këtij shteti, as Komisioni Regulator, që është komisioni tjetër në përbërje të KQZ-s, i cili regulon veprimtarinë e funksionimit të vet Komisionit të Antimimimeve dhe Sankcioneve, këtu i referojmë rregullores numër 3 të bërë nga Komisioni Regulator, që ka detyra të qarta të themi çdo antar dhe vendimarrja e vet Komisionit të Antimimimeve dhe Sankcioneve lidhur me disponimin që ata bëjnë. Sipas nesh nuk mund të disponojnë në këtë mënyrë që kanë disponuar, janë kryekput në kapërcim të kompetencave që ligji ka dhënë. Pavarësisht se kanë bërë një show politik, duke u ndar 4-1, i bën derë, siç e thash edhe një herë zoti Çefa, mendimi pakicës, në mënyrë të arsyetimit të tij kemi qëndruar duke lexuar në gërm dhe në frym. Ka aplikuar totalisht ligjin, gjë të cilën nuk e kanë bërë katër antarët e tjerë të këtij komisioni. Pra, kështu që do duhet ta shihni pak të themi në frymën e ligjit se kompetencat e qarta të këtij komisioni janë të përcaktuar dhe në ligjin zgjedhor, po ashtu edhe në vetën rregulloren e funksionimit të këtij komisioni, rregulloren numër 3 të komisionit rregullator. Faleminderit. Atëherë, edhe si pjesëmarrës ndërmjet komisioner në seancën që u zhvillua në KAS, si përfaqësues i Partisë Demokratike, por dhe me cilësinë e përfaqësuesit të koalicionit Bashkëfitojmë, i qëndroi mendimi dhe i bashkohem argumentave të kolegut Kazia. Ne nuk jemi në kushtet ku pika 3 e rendit ditës mund të ketë një rrjedhje, po themi, mund të ekzekutohet sot dhe mund të zbatohet sot, për sa kohë ne si pali interesuar nuk në është kaluar, nuk ka kaluar akoma fati për 5 ditor për paraqitjen e ankimit në kolegjin zgjedhor. Për sa kohë jemi brenda këtij afati, jemi duke punuar për paraqitjen e ankimit. Gjykojmë që për efekt të njohjes të drejtës së një mbrojtje efektive, nuk mundet sot që komisioneri të regjistrojë subjektin Partia Demokratike dhe ne më pas i bie që të ankohemi kot në kolegjin zgjedhor. Paka shumë kjo është e gjitha. Duhet që komisioneri në gjykimin tim ta pezulloj
dhe të në lejoj mundësin që të paraqesim ankim dhe pas vendimit të kolegjit zgjedhor të shohim se çfarë ndodh me regjistrimin e Partisë Demokratike për sa kohë ne jemi pale interesuar dhe pretendojmë akoma të regjistrojmë Partinë Demokratike si subjekt me kryetar Sali Berisha. Në qoftë se ju sot merrni vendim për të regjistruar Partinë Demokratike me kryetarin nën kryetar të shpallur nga kasi, atëherë mbrojtja efektive që na garanton Kushtetuta nuk ka më asnjë lloj vlere ligjore. Faleminderit. Për intervjuje vetëm të fundit, të intervjuar zotë komisioner, nuk do të përmonoj. Besoj keni dhe mirë kuptimin e zotit Sefa, dhe pas zotit Sefa, se ka kërkuar fjallën. Faleminderit, faleminderit. Ju vetë disponuat me një vendim duke mos regjistruar asnjë nga kërkuesit, apo jo? Duke arsyetuar të paktën për atë që është, të themi, për atë që është kërkesa e bërë nga zotit Sefa, pretenduar si përfaqësues i një subjekti politik akoma të paregjistruar, se nuk ishte në përputhje me parashikimet e nenit 64, që mungonin element të mjaftueshëm, e kam lexuar me vëmendje vendimin tuaj, element të mjaftueshëm që ligjvënësi nuk i ka vënë me pa të drejtë, flasim për ndryshime të bëra, sidomos në gërmën e, të themit, nenit 64 të pikës 2, ndryshime të bëra me ligjin 101/2020, kur vetë ka pasur, si shdje tashmë botërisht, një këshill politik për dakordësin e rën mbi një deklarat me shkrim të nënshkruar nga kryetari i partisë politike, që është një angazhim që kryetari merë, një angazhim solemn, e që në ligjë, që kryetari merë për refuzimi për të marrë pjesë në praktikat të blerjes së votës, marrës financime apo për fitimet në kundralishmëri të themi të vetë përcaktimeve të ligjit dhe të vetë një praktike demokratike si pas rekomendimeve të bëra nga OSB Odiri. Tani, jemi duke shqyrtuar një vendimarje të një komisioni ankimues, i cili ka disponuar me vendim, duke ju kushtëzuar dhe duke ju vënë juve në detyrimin për marrë një vendimarje, që është krye këput në kapërcim dhe jo normalisht në zbatim të parashikimeve që ligjvënësi ka bërë në 1964. Veç kësaj, ju dini shumë mirë që një nga elementet që mungonte vetë vërtetimi i subjektit politik dhe të partisë dhe të kryetarit të partisë të dhënë nga gjykata, të paktën për atë që pretendohet nga vendimi numër 27 i Komisionit Regulator, më falni, Komisionit Ankimeve dhe Sanksioneve, që duhet të jetë kryetari i partisë. Ndërkohë që një dokument të pazëvendësueshëm të gjykatës që mban regjistrat e partive politike, që është gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë, saktësohet në mënyrë të qartë që kryetari i partisë është zoti Lulzim Basha, ndërkohë që Komisioni i Ankimeve dhe Sanksioneve nuk interesohet fare për këtë dokument të pazëvendësueshëm dhe domosdoshëm, paktën kështu është në frymën e ligjit, jo më kot ju nuk të themi nuk regjistruat as kërkesën e bërë nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike të Shqipërisë nëpërmjet zotit kryetarit zotit Sali Berisha për mungesë të këtij dokumentacioni. Ndërkohë, ky komision tipik politik me një vendimarje jo procedurale, po politike, në përmjet çokave që ka bërë këta 4 antarët këti komisioni, i janë referuar ligjit si pas mënyrës si interpretimit mund të ndërpres pak sa për... Këmbanën që të bjerë, të respektojnë.